Këshilli ndërakademik kërkoi që gjuha shqipe të mësohet në gjimnaze si lënde ndarë nga letërsia dhe të jetë provim mature si vetme pa letërsinë. Kjo për arsye se gjimnazistët e studentët kanë mangësi të mëdha në shkrimin e shqipes. Gjuhëtarët kanë kërkuar gjithashtu në mbledhjen e bërë të ketë tekste të reja për ciklin 9 vjeçar dhe të praktikohet më tepër gjuha shqipe dhe jo të mësohet teorikisht dhe sipërfaqësisht siç ndodh tani. Po për të arritur këtë, akademikët rekomandojnë edhe orë mësimore shtesë për nxënësit arsimit bazë, për lëndën e gjuhës shqipe dhe ngritjen e një departamenti të veçantë për të. Jashtë mbledhjes së këtij këshilli nuk janë lënë as emigrantët, ku rekomandua hartimi tekseve për fëmijët e emigrantëve. Ndërsa për universitetin, këshilli ndër akademik rekomandua që në programin e fakultetin e mësuesisë përfshi ato të gjuhëve të huaj dhe në fakultetin që përgatisin edukator për institucionet parashkollore, si dhe fakultetet e gazetarisë, kanë nevojë të rishikohen, duke u dhënë shtrirje më të gjerë lëndëve kryesore të gjuhës së sotme, si leksikologjia, morfologjia dhe sintaksa.